një zjarri fuqishëm ka përfshirë një sipërfaqe të gjelbër kodrinore në Linz në kryeqytet. Flakët janë përhapur rreth orës 11 në këtë zonë dhe kanë kapur në befasi të paktën 3 familje, banesat e të cilave siç shihet janë fare pranë zonës së djegur. Ndërhyrja e katër zjarr fikseve ka shmangur përfshirjen e tyre nga zjarri dhe përhapjen e tij në qendrën e banuar. Dërsa për shkak të terrenit të vështirë, zjarr fiksit e kanë patur të pamundur të kryejnë veprime në anën tjetër të sipërfaqes së përfshirë nga flakët. Ne i koshëm të shkurtër arriti policia shtetit dhe shërbimi zjarr fikës, të cilët bashkëpunuan në këtë zjarr, ku rrezikoheshin disa banesa. Vlen të theksohet domethënë që rrugët për të afruar në tek zjarri janë mjaft vështira. Në operacion ka marr pjesë 4 makina të shërbimit zjarr fikës. Të dhënat e policisë dhe të shërbimit zjarr fikës flasin për një zjarrvënie të qëllimshme nga pronari i tokës, i cili është marrë në pyetje nga policia. Tu ka pas disa zjarre prej disa ditësh, disa zjarre të vogla në barin këtu ballë për ballë që shikoni juve. Mendoj që çdo ditë zjarri ka vënë pronari për të pastruar vendin, por si duket sot moj për masa të mëdha. Në shuarjen e flakëve kanë ndihmuar edhe vetë banorët e zonës si dhe forcat policore të komisariatit nr. 4 në kryeqytet.